në sensin e sjelljes publike. Ata me njerë kapën gjëra dhe të gjetën për shumë Krushqin me, ose lidhjet me partin socialistet, të cilat u than hapur, naturisht nga aktorët që janë të ndjeshëm në raport me destatuimin tënd. Mbase ata... Me zhvalurimin e këtyre të gjitha që ti the. Exaktësisht. Me zhvlerësimin e këtyre që ti. Si e ke përballë? Si o ta përballësh, si e ke përballur? Nga sot e tutje, si o ti qasësh ti kësaj? Jam aty se është shumë e thjeshtë. Do të thënë në këtë vend jetojmë për fatin ton, keq apo të mirë, jetojmë në një vend vogël. Shqipëria është vend i vogël, Tirana sigurisht është më e vogël se Shqipëria. Edhe pse është një metropol, edhe pse ka pothuaj 1 milion banorë, sërish mbetet një vend i vogël. Unë vetë në këtë qytet kam vendosur që gjërat i bëj me zemër, edhe dashurinë ta kem me zemër. Dhe u shej dashuri për personin që më do zemra. Ka nga ata që dashurinë e ushqejnë për partinë. Kjo kategori mua nuk më shqetëson fare. Për sa kohë ka njerëz që dashurojnë partinë, gjykojnë vetëm në atë sens dhe njerëzit i shohin vetëm në atë drejtim. Për mua janë parëndësishëm fare. Unë jam Belindi, Ana është Ana. Unë jam dashuruar me Anën për shkak të asaj që Ana përfaqëson dhe kush është Ana, dhe unë jam i dashuruar me Anën Shkrelin. Dhe unë dua Anën Shkrelin. Kaq e thjeshtë është. Nuk besoj se jam unë ky i pari dhe i fundit në Republikën e Shqipërisë apo në Tiranë që kam bërë këtë zgjedhje. Kështu që më duket shumë absurde në njëherë, po tentativa për të më shqetësuar dhe për të më zhvendosur vëmendjen nga objektivi final. Objektivi final i imi është i mirë përcaktuar. Është çrënjosja e një modeli që e ka vënë Tiranën në thundër në këto 8 vite dhe unë objektivin e kam shumë qartë. Nuk shqetësohem fare për goditjet që mund vinë ose stërkëndja gjatë rrugës sepse më duhet të mbrinë në objektiv. Më lër të bëj rolin e gazetarëve të poshtër, të cilët kanë gjetur Ana Shkrelin përballë dhe duan që ajo të vihet në pozitë vështirë dhe natyrisht të çojë flokët mbrapa.